20 euro për personat që nuk do të mbajnë maska po pajisje tjetër mbrojtëse që mbulon fytyrën dhe hundën dhe 2000 euro gjoba për ndërmarjet vendase dhe të huaja që nuk do të sigurojnë për të punësuarit e tyre maska për mbrojtje nga koronavirusi, sipas dekretit të miratuar dje nga qeveria. Por deri më 30 prill, organet kompetente si Ministria e Brendshme, Inspektoriati Sanitar Shtetror dhe Shëndetësor, Inspektoriati Shtetror i Punës dhe Inspektoriati Shtetror i Tregut do të japin vetëm paralajmërime me shkrim për shkelësit e këtyre vendimeve, ndërsa pas kësaj date, ata do të gjobiten. Një gjob në vlerë prej 500 euro në kundërvlerë në denar do të shqiptohet për kundërvajtje për çdo person përgjegjës në personin juridik, nëse vepron në kundërshtim me dispozitat për sigurimin e pajisjeve mbrojtëse për punonjësit. Për të mbuluar hundën dhe gojen për mbrojtje nga koronavirusi dhe për të evituar dënimet, qytetarët mund të përdorin një mask të frymarrjes, një mask kirurgjikale e disponueshme, një mask tekstili për përdorim të shumë fisht, një shall pambuku ose mandafshi, ose një shami. Neni 2 i dekretit thot se çdo person fizik vendas ose i huaj në territorin e Maqedonisë së Veriut është i detyruar të mbaj mask mbrojtëse kur largohet nga shtëpia e tyre, gjegjësisht kur lëviz në vende publike dhe zona të llojit të hapur ku nuk mund të evitohet distancë prej 2 metra, dhe ambient të mbyllur në tregje, në transportin publik dhe kur hyni në hapësira të mbyllura të operatorëve, të cilët për shkak të natyrës së tyre të veprimtarisë janë vendi grumbullimit të disa personave, si institucionet shtetërore, tregjet, dyqanet, bankat, zyrat postare, dhomat e pritjes, institucionet shëndetësore të tjera. Përjashtim nga ky obligim bën çdo person fizik, vendas ose i huaj në territorin e Maqedonisë së Veriut që nuk mund të vesh mbrojtjen personale të personit, nëse ai apo ajo mban një mbrojtje të veçantë personale të personit gjatë kryerjes së detyrave të tyre të punës, qëndron në oborrin e një shtëpie familjare rezidenciale, drejton një biciklet ose pajisje sportive jashtë si aktivitet sportiv individual, udhëton në automjetin me motor pasagjeri me persona me të cilët personi jeton në një komunitet apo familje ose lëviz në vende publike dhe zona të hapura dhe mirëmbanatë. Kjo praktikisht do të thotë që nëse jeni duke lëvizur në për turmat në rrugë, ju jeni duke pritur për transport publik me një numër të madh udhëtarësh në stacion, ose jeni në një situatë të ngjashme, kështu që ju duhet të jeni afër njerëzve të tjerë dhe nuk mund të largoheni nga distanca e rekomanduar prej 2 metrash. Sigurohuni që të mbani pajisje mbrojtëse. Qeveria në mbledhjen e mbrëmshme ka ndryshuar edhe orarin e orës policore, e cila fillon nga ora 19:00 deri në ora 5 gjatë ditëve të punës, ndërsa në fundjavë fillon të shtunën në ora 15:00 dhe përfundon të hënën në ora 5 të mëngjesit. Personat mbi moshën 67 vjeçare do të lejohen të lëvizin çdo ditë punë nga 5 e mëngjesit deri në 12 të mesditës, ndërsa të rinjt në moshën 18 vjeç do të jenë në gjendje të dalin nga e hëna në të premte nga ora 1 deri në 7 pasdite. Të shtunën personat mbi moshën 67 vjeçare do të lejohen të lëvizin deri në ora 11 të mëngjesit dhe nën moshën 18 vjeçare nga 12 deri në ora 15. Ndërkohë, ministri i Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujrave Trajan Dimkovski me kërkesë ndërmarrjes publike pyjet nacionale e ka shfuqizuar ndalesën për lëvizjen në pyje dhe sipërfaqe pyjore, e cila ishte sjellë më 16 prill. Ndërmarrja publike pyjet nacionale do të vazhdojë edhe më tej të ndjek gjendjen me pyjet dhe lëvizjen e qytetarëve. Nëse vlerësohet se sërish janë krijuar kushte për rrezik nga zjarret pyjore, ndalesa do të rikthehet. Nga kjo ministri ju kanë bërë thirrje qytetarëve që të sillen me përgjegjësi derisa lëvizin në përpyje, të kujdesen për natyrën, të mos hedhin materie djegëse me çka do të kontribuojnë në ruajtjen e mjedisit jetësor.